Është shumë e politizuar. Të tjerë kanë bërë gjëra më të këqija. Ju kujtohet Clintoni në shtëpinë e bardhë? What he did in the White House. Yeah, we should all be helpful. Të gjithë duhet të mbajmë përgjegjësi për veprimet tona, absolutisht, pavarësisht asaj se kush jemi. Alright, you try to prosecute him, but it's going to backfire. Përpjekjet për ta ndjekur penalisht do të kenë efektin e kundërt dhe ai do të bëhet president. Kështu ndodhi në të kaluarën. Ata u përposhën ta ndjekin penalisht më 2016 dhe çfarë ndodhi? Ai u bë president. Mendoj se është një gjykim i drejtë. Më duket se nga të gjitha gjërat që ai ka bërë, korrupsioni në të cilin është përfshirë, më në fund pagesat për aktoren e pornografisë do ta sjellin atë para drejtësisë. Mendoj se do të ketë efekt negativ për demokratët dhe se do të grupojnë mbështetësit e tij. Është një vend shumë i bukur. Ajo që nuk kuptoj është se si ky vend zgjedh njerëz si Trumpi. Besoj tek sistemi. Mendoj se do të jetë proces i drejtë. Mendoj se në sistemin aktual të drejtësisë, procesi është më i drejtë për njerëzit me pushtet dhe para. Nuk është diçka e madhe. Presidenti i Shteteve të Bashkuara bëri një gabim. Po të ishim unë ose ti, do të akuzoheshim. Është Amerika. Ai do të ketë gjykim të drejtë sikur të gjithë të tjerët. Është gjë e madhe për faktin se ish presidenti amerikan po shkon në gjyq. Mund të paditet, por nuk jam e sigurt nëse do të arrestohet. Ai duhet trajtohet si çdo qytetar tjetër amerikan, si çdo trajtohej një qytetar i thjesht në atë situatë. Ligji është ligj. Askush nuk duhet të trajtohet ndryshe për shkak të asaj se kush jeni ose sa para keni.